shumë qytetarë për të shpenzuar sa më pak kohë, por edhe për të mos shkaktuar ndotje të ajrit, përdorin bicikleta. Ndonëse pasioni për bicikletën është i madh, për qytetarët shqiptarë mbetet një nismë e rrezikshme për shkak të mungesës së kursisë së posaçme për të lëvizur me këtë mjet. Kjo ndodh edhe në qytetin e Durrësit. Të gjithë ata të cilët lëvizin me bicikletë përballen kryesisht me mungesë të infrastrukturës. Mjaft qytetar durrësak tashmë që edhe temperaturat janë rritur ndjeshëm dhe klima është e favorshme, përdorin bicikletën për të kryer punët e tyre, por sa e vështirë është një mision i tillë në këtë qytet. Sa i rrezikuar je ti? Komplet. Pse? Nga mjetet, nga gjithë. Je i rrezikuar. Sa infrastrukturë ka për bicikletat në qytetin e Durrësit? Nuk ka fare. A duhet që të ketë? Qyteti i duhet gjithëve. Po duhet të ketë çdo gjë, po nuk ka asnjë gjë. Se po tjetë për aksidentet, no, sa nuk ka mu. A duhet që të ketë më shumë infrastruktur për bicikletat në qytetin e tij? Faktikisht duhet ketë, sidomos këto rrugët të duhet ketë vend për bicikleta. Problemi nuk qëndron thjesht tek mungesa e kursive të dedikuara për bicikleta, por tek rrugët e ngushta, të pashtruara e që zihen nga vargje makinash, kamionash dhe autobuzash, ku shpeshherë përdoruesit e bicikletave kanë rënë pre e aksidenteve të rënda. Në këtë luftë kundër makinave, naftës dhe smogut, përdorimi i bicikletës luan rol të rëndësishëm, e cila është një mjet i hershëm që i shërben si shëndetit individual, ashtu edhe shëndetit mjedisor.